Një ditë pas debatit maratonik për vijën kufitare me Malin e Zi, qeveria e Kosovës procedoi në kuvent projektligjin për ratifikimin e kësaj marveshjeje. Duke arsyetuar këtë projektligj, Ministri Punve të Jashtme Enver Hoxha i tha se marveshja mund të shkojë në arbitrazh. Neni dytë ka të bëjmë me dispozitat e marveshjes. Dispozitat e marveshjes për kufirin shtetërone mes të Republikës e Kosovës dhe të Malit të Zi e nënshkruar në vijen me datën 26 gusht 2015, nëse ka fakte të reja ligjore mund të ndryshohen dhe të plotësohen me pëlqimin e palëve. Dispozitat e kësaj marveshje mund të ndryshohen si pas procedurës së njëjtë para parë për miratim. Me pajtimin e palëve për ndryshimin e dispozitave të marveshjes mund të kërkohet edhe arbitrazh ndërkombëtar. Kryeministri Isa Mustafa edhe njëherë lavdëroi argumentet e djeshme të Komisionit Shtetëror për vijën kufitare me Malin e Zi. Unë konsideroj se ajo që ka punuar Komisioni Shtetëror është vërtetuar se ka qenë çdo gjë në rregull, se jo është përmbajt mandatet që ka pas me vendim si Komision Shtetëror. Se është vërtetuar se Kosova nuk humb asnjë plan me këtë. Dhe pashtu me leqë këtë që ministri tani e tha, ne kemi lanë mundësin që herdo kur do në qofë se vërtetohet do një paqartësi ose do një themi fakt juridik mbi të cilin ne mund themi se do një plan për teritorit ose do një pjesë ka kaluar andej, e gjithdo mundësia që me mirë kuptime Malin e Zi ta rëshërtojme dhe ta regulojme dhe atë. Kryeministri Mustafa u shpreh se duhet punohet për t'i bindur qytetarët se një vendim i tillë është i drejtë dhe se sipas tij kauza e opozitës është e paqëndrueshme dhe artificialisht e krijuar. Por do të edhe të punojmë me opinionin, edhe do t'i bindim qytetarët dhe opinionin se një vendim i tillë është i drejtë dhe se kauza e opozitës lidhur me këtë është e paqëndrueshme, është artificialisht e krijuar, por nuk ka argumente që një çështje tjetër tani të kthehet ose që të pengohet, sepse na pengohen shumë proceset integrimi dhe evropiane dhe euroatlantike me këtë. Po kjo marveshje nxiti reagime në kuvendin e Kosovës. Deputeti vetëvendosës Albin Kurti e quajti marveshje kapitullimi, akt tradhëtie dhe krim të pashembullt. Kuvendi i Republikës Kosovës së shpejti do të ftohet që ta bëj legjitimimin e këtij akti të tradhtisë dhe këtij krimi të pashembullt në Kosovën pas shpalljes së pavarësisë. Pra ashtu edhe tradhti është edhe krim. Ndërkaq për juve pritet që ta bëni legjitimimin, me fjalë tjera ta zhbëni krimin e këtyre personave. Në këtë kontekst, deputeti Kurti u shpreh se kundërshton ashpër, siç tha, keqpërdorimin që po i bëhet Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Duhet që na tha ambasadori, rrjedhimisht ne vetëm duhet ta bëjmë aminin deklaratës së tij. Mirë po, këtë punë duhet ta shohim pak më thellë. Unë jam i bindur që qeveria e Republikës Kosovës i don Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe opozita, posaçërisht lëvizja vendosje, i duam Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çështja është cilën Amerikë doni. A doni Amerikën e Franklin Delano Rooseveltit edhe të Martin Luther Kingut? A doni Amerikën e Al Capone-s dhe të senatorit McCall? Ende nuk dihet saktësisht se kur do të jetë në renditje në kuvend ratifikimi i marrëveshjes për vijën kufitare me Malin e Zi, megjithse në media po qarkullojnë informacione se njëjta do të diskutohet javën e ardhshme. Miratohet amendamenti 2. A ka kundër? Abstenim.